Para se të fillojmë me videon, do ju ftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për Jetën dhe të klikoni si përziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit. Nëse mbani aloe vera në shtëpi, atëherë nuk do të vuani kurrë nga këto probleme. E njohur për egjiptianët si bima e përjetësisë dhe për amerikanët indigjenë si spektri i parajsës, aloe vera ka një sër cilësish shëruese të mrekullueshme, për disa prej të cilave mund t'jeni edhe vetë të vetëdijshëm. Ndoshta keni edhe aloe vera të mbjellë në shtëpinë tuaj, për emergjenca si gërvishtjet, prerje dhe problemet e lëkurës. Por a e dini se aloe vera nuk është e kufizuar vetëm për përdorime të tilla tipike, por në fakt është dobipruese për trupin nëse merret gjithashtu edhe nga goja. Aloe vera përmban më shumë se 200 përbërës biologjikisht aktiv, që përfshin këtu polisaharidet, vitaminat, enzimat, aminoacidet dhe mineralet që nxisin gjithashtu edhe përthithjen e ushqyesve. Sipas revistës shkencore të mjedisore të shëndetit në SBA, aloe vera zotëron cilësi antibakteriale, antivirus dhe ndihmon sistemin imunitar në pastrimin e trupit nga toksinat dhe patogjenët invadues. Por kjo nuk është gjithçka që aloe vera mund të ofrojë. Ajo është e pasur me minerale. Aloe vera ka shumë minerale duke përfshirë kalciumin, magnezin, zinkun, kromin, selenin, natriumin, hekurin, kaliumin, bakrin dhe gjithashtu edhe manganin. Të gjitha këto minerale bashkëpunojnë për të forcuar rrugët metabolike dhe japin gjithashtu rezultate më të mira ushqyese edhe në betejën kundër këtyre shqetësimeve. Aloe vera është e pasur me enzima. Aloe vera përmban enzima të rëndësishme si amilaza dhe lipaza, që ndihmojnë në tretje duke shpërbërë dhjamin dhe molekulat e sheqerit. Një molekul në veçanti, bradiksianasa, ndihmon në reduktimin e inflamacionit. Aloe vera është e pasur me vitamina. Një studim ka treguar se aloe vera përmban vitaminën B12 e cila kërkohet për prodhimin e qelizave të kuqe të gjakut. Kjo është një lajm shumë i mirë për vegetarianët të cilët shpesh nuk marrin sasinë e duhur të vitaminës B12 përmes dietës së tyre. Por mbani parasysh se nuk duhet të mbështeteni vetëm te aloe vera për nevojat të përditshmërisë së vitaminës B12. Një tjetër studim ka treguar se të marrësh aloe vera mund të ndihmosh në disponueshmërinë biologjike të vitaminës B12, që do të thotë se trupi mund të përthith edhe ta përdorë më kollaj. Kjo mund të parandalojë mungesën e kësaj vitamine. Aloe vera është gjithashtu një burim i mirë i vitaminës A, C dhe E, acidit folik, kolinës, B1, B2, B3 dhe B6. Ajo është e pasur me aminoacide. Aloe vera përmban 20 nga 22 aminoacide thelbësore që kërkon trupi i njeriut. Ajo përmban gjithashtu acidin salicilik që lufton inflamacionin dhe bakterjet dhe mund të japë rezultate të mira në dobi të shëndetit. A e dini se aloe vera ndihmon në pastrimin e akneve, ose se përdorimi i lëngut të aloe verës mund të jetë i dobishëm për uljen e niveleve të sheqerit dhe gjithashtu shërben për të parandaluar problemet e caktuara duke qenë se ka aktivitet shumë të mirë antioksidues. Kur mendojmë për aloe verën, gjëja e parë që na vjen ndërmend është përdorimi për të zbutur dhe lehtësuar djegjen nga dielli. Megjithatë, kjo bimë kaq e pasur me lëndë ushqyese përdoret kudo në botë për rastet nga më të ndryshme dhe shpesh mund të bëjë mrekullinë për shëndetin tuaj. Kjo është shumë e vërtetë duke qenë se bima përmban 75 lloje të lëndëve të dobishme, vitaminave, mineraleve, enzimave, sheqerit, përbërësve fenolik dhe aminoacideve. Në këtë video do të gjeni të listuara disa nga përfitimet që kushdo mund të marrë nga bima magjike e aloe verës. Bima aloe verës përmban çuditërisht nivele të larta të antioksidantëve. Këto të fundit luftojnë radikalet e lira në trup dhe i neutralizojnë duke parandaluar të rëndojnë sëmundje si për shembull ato të komplikacioneve të imunitetit. Mosha e bimës së aloe verës ka po ashtu rëndësi në luftën që kjo bimë bën kundër radikaleve të lira. Sa më e vjetër të jetë bima, aq më e dobishme është. Aloe vera është një aleat i mirë i sistemit tretës. Aloe vera përmban 8 lloje të ndryshme të enzimave që bëjnë mrekullinë për tretjen. Veçanërisht enzimat që ndodhen te aloe vera ndihmojnë në coptëzimin e sheqerit dhe yndyrnave, të cilët shkaktojnë probleme me tretjen. Aloe vera përmban aminoacide thelbësore.
A i dini se aloe vera përmban 19 nga 20 aminoacide natyrale që kërkon trupi i njeriut. Trupi ynë prodhon vetëm 12 nga këto aminoacide të domosdoshme, të tjera mund të merren përmes konsumit të pijeve dhe ushqimit. Ajo ndihmon gjithashtu edhe në shëndetin e lëkurës. Të gjithë kemi dëgjuar për mrekullinë që bën uji mineral në make-up, por ju mund të mos e dini se aloe vera përmban 10 prej mineraleve më të fuqishme që i duhen lëkurës. Minerali kyç si kalciumi, kromi, bakri, hekuri, magnezi, mangani, fosfori dhe natriumi dhe zinku gjeten te bima aloe verës. Ndaj përdoreni këtë të fundit për të pastruar fytyrën në mënyrë që të dukeni për erë të reja dhe me lëkurë me shkëlqim. Aloe vera është një bimë shumë e mirë kundër akneve. Për shkak të përmbajtjes së mineraleve, një prej të cilave është edhe zinku, i cili ka një rol kryesor në produktet e bukurisë. Aloe vera mund t'ju ndihmojë në zhdukjen e akneve. Zinku redukton yndyrën natyrore që prodhon vetë lëkura. Disa studime këshillojnë që aknet krijohen si pasojë e mungesës së zinkut. Aloe vera përmban shumë enzima, por një në veçanti është më e rëndësishme në luftën në përkeçimin e inflamacioneve. Ajo quhet si iskinase dhe ndihmon në zvogëlimin e inflamacioneve të tepruara të përhapura në lëkurë për të larguar inflamacionin. Të tjera enzima të bimës aloe verës mund të përmirësojnë edhe indet e lëkurës. I ftohti shpesh shkakton probleme të shkatrimit të qelizave duke sjellë kështu dëmtimin dhe hapjen e problemeve të pjesëve të ekspozuara të lëkurës. Fal enzimave që përmban aloe vera është një rregullues i lëkurës së shëndetshme. Aloe vera është një element shumë i mirë ushqyes edhe për rritjen e flokëve. Aloe vera ndihmon në rritjen e flokut të shëndetshëm duke rritur qarkullimin në gjak dhe në skalp. Enzimat përbërëse i japin aloe verës mundësinë që t'i jap lëndë të dobishme për balancimin e pH-it në kokë. Ajo ndihmon edhe në reduktimin e sheqerit. Diabeti është një çrregullim i metabolizimit të karbohidrateve karakterizuar nga sekretimi i ulët i insulinës. Për këtë shkak, shkaqet, simptomat dhe trajtimi varion dhe duhet të vëzhgohet me kujdes nga personi në person. Një studim zbuloi se përdorimi i aloe verës në këtë rast mund të jetë një ndihmë shumë e mirë për të stabilizuar gjendjen tuaj, por gjithmonë duke u përdorur në konsultën e ekspertit përkatës. Nga djegjet nga dielli tek pickimet nga insektet, xheli i aloe verës është një produkt zakonisht që mund të përdoret vazhdimisht. Fal përmbajtjes së lartë të vitaminës C, ai përdoret gjërësisht për qetësimin e lëkurës. Por a e dini se kjo bimë e fuqishme mund të sjellë përfitime të mëdha edhe për shëndetin? Lëngu i aloe verës rezulton të jetë një mënyrë efektive për të përmirësuar shëndetin tuaj të përgjithshëm. Para se të shtoni në listën tuaj të blerjeve, është mirë se ekzistojnë 2 lloje kryesore të lëngut të aloe verës. Zgjidhni gjithmonë lëngun që është bërë vetëm nga pjesa e brendshme të gjethes, këshillon dietologja Mia Son nga Charleston, SC. Ky veprim përjashton edhe lateksin dhe minimizon rrezikun e efekteve laksative. Në këtë video, specialista e ushqyerjes citoi se përfitimet e lëngut të aloe verës janë vërtet të larmishme. Ajo është e pasur me vitamina dhe minerale që lehtësojnë edhe kapslëkun. Për shkak të efekteve laksative, lëngu i aloe verës mund të ndihmojë në përmirësimin e lëvizjeve të zorëve. Megjithatë, nuk duhet të përdoret si zgjidhje afatgjatë. Përdoreni me kujdes dhe gjithmonë në konsult me mjekun tuaj. Filloni me doza të vogla dhe zgjidhni gjithmonë lëngun nga pjesa e brendshme e gjethes. Aloe vera përmban gjithashtu edhe lëndë të rëndësishme si kalciumi, kromi, bakri, hekuri, mangani, kaliumi dhe zinku. Përfshirë vitaminën C, vitaminën A dhe E, të cilat ofrojnë mbrojtje të trupit nga stresi oksidativ. Ndaj, duhet të mbani me patjetër një aloe vera në shëndetin tuaj, citon health.com. Vëmendje, ju bëjmë me dije se informacionet në këtë video kanë në përqëllim që të plotësojnë, të mos zëvendësojnë në këshillat e mjekut tuaj dhe ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor. Informacionet në këtë video nuk kanë në përqëllim që të ndryshojnë në këshillat e mjekut tuaj, por kanë qëllim të informojnë dhe të mos zëvendësojnë në të gjitha masat paraprake ndër veprimet ose dhe efektet e tyre negative për shëndetin tuaj. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.